Zbatu. Edhe për torë nga dinari, edhe marvesha është largu. Edhe marvesha për energjin, dinari është prezent, po mënyra e furnizimit ka ndryshu. Se për njështë e prezent është. Une ju e dini që jetoj edhe vi nga Mitrovica, edhe di detaqën atë pjesë, po nuk ka pos, nuk thashtë që s'ko asë një arritje. Po jo arritje edhe progres do më thansë. Për kundra zi, segmentet caktume kemi leviz në regres. Për shambull? Për shambull, nëse i referomit kalures, deklaratat e partnerve, që janë shumë transeshëm këtë proces, kanë qenë që në fund këtë proces du të përfundoj me njuhjet të ndërsjelt. Nëse i referomi letrave të dy presidentve, edhe presidentit Zotit Trump, edhe presidentit Biden, në brendinë dhe përmbajtjen e letrave, në fund të është njohja reciproken mes dy vendeve. Tash, dokumentet edhe marveshjet që unë ju këmë dëgju me detali keni spjegu në kësë studio edhe mënyrën ma profesionalit mëndshme, do të thotë nuk po flasëm për këtë fazë për njohjet të ndërsjelt. Po flasëm për një normalizim të raporteve, disa hopa, disa marveshje që len hapsirë që prapë të ardhmen për njohjen e ndërsjell me pas tema edhe me pas çështje caktura. Unë mendoj që si shtet duhet të sillem përgjegjshëm, prapo e tham, me vedije që dialogu nuk është proces populist që shumë të jap hapësirën me e konvertu në votë, nëse don me qenë korrekt me interesin e shtetit. Për mu, prioritetet janë të qarta. Interesi shtetit, partit politike dhe pastaj individ mrena partis politike. Nëse ndrojmë këtë prioritet, atëherë mund me hopë tema tjera. Mirë po, interesi shtetit është që ne të jemi të përgjeshëm në raport me marveshjet ndërkombëtare që e kemi pranu si shtetë. Është dashtë qeveria Kosovës pas 2015-ës, pa dalim cila qeveri, kush do që ka u dhe qeverin, draft statuti asociacionet është dërgu në gjykatë kushtetuse, gjykata kushtetuse i ka dhonë vrejtjet e veta, dhe me i reflektu vrejtjet e gjykatës kushtetuse dhe Kosova me pas dokumentin, propozimin e vetë për këtë qështje. Kjo skandol, kemi debatu, a shkojmë dialog, a shkojmë dialog, a kemë kushte për dialog, pa plëtsu këtu kushte së shkojmë dialog, në fakt jemi shku në dialog, dhe në fund e kemi pranu një ofert që për vlerësimin dhe gjykimin tam, është për ofertave më të varfura cilat i këna posë në tavolin për këtë qeshti. Për mu, si kryeministër i ardhshëm i Kosovës, tash jam kandidat, për Partinë Demokratike, ky dokument ka probleme. Ka dhe tjera, po sidomos dy. Dhe unë besoj që këto dy duhet me u diskutu edhe s'duhet me qenë pjesë e këti dokumenti. Pra, ju në për dërgoni në gjykatë kushtetuse, po u diskutua, po u heqë këto dy pika. Rezoluta 1244, që është në prambull, është problem, thuja se i patë i kalushëm, dhe qështja dytë është arbitrashe. Na i kemi institucionet tonat drejtsis, i kemi gjykatën kushtetuse. Dutë t'i besojmë, dhe t'a respektojmë, edhe t'i pranojmë vendimet e gjykatës kushtetuse. Edhe kur janë dobit një subjektit politik, po edhe kur nuk janë dobit një subjektit politik, apo dhe një individ. Zotri Omza, për me të sharu,